Ka nisur para afro një viti, gushtin e kaluar, isha duke restauruar shtëpinë e gjyshit në fshat. Në përgjithësi, shtëpitë e gjyshërve tanë në Shqipëri janë braktisur e kanë filluar të rënohen, për fat keq. Po ndodhëm thënë fenomeni masiv i braktisjes së fshatrave, të vendlindjeve. Dhe vjet në gushtja i momenti që unë thash nuk do t'a lejoj, që të humbasi themeli, vatra e të parve të mi, dhe vendosa ta restauroja. Dhe e parashita edhe në Facebook, mu atë jam shofin, ndjekësit e mi, jam ma aktive në Facebook, e parashita, si pas etapave, gjithë procesin e restaurimit, për të inkurajuar dhe të tjerët, dhe ndjekësit e tjerë, që dakord, emigracioni është fenomen i pashmangshëm si duket i ditëve të sotme, por prapë se prapë, kudo që të shkojmë, çfarëdo që të arrijmë, duhet të ndalim dhe të kthejmë edhe kokën pas në vendlindje, të mos i lejmë shtëpitë të parëve tanë bosh, të rënohen, por të kthehemi her pas here të bëjmë diçka aq sa mundemi, secili sipas mundësive. E në këto pasqyrim të restaurimit, një video për shefin tim, vendosa ta realizoja me veshur me kostumin popullor të skraparit, sepse unë prej ande jam. Gjeta aty kostume popullore në shtëpinë e gjyshit? Kjo është një histori më vetë. Jo, e kam gjetur aty në zonën e skraparit, që aty evidentova problemin e parë që ka kostumografia popullore, sepse veshjen e skraparit unë e kam veshur 3 herë, dhe më thënë edhe 2 herë të tjera më vonë, të 3 herë në versionet të ndryshme. Dhe kjo është njëri problem që është tjetërsimi i veshjeve populore edhe kaosi, le ta quajmë Lara Mani, nuk di si ta quaj, një kaos, një tjetërsim i kostumeve populore. Ose mbushje me elemente jo autentik, me ndikime, me frymat të ndryshme. Prej aty, pasta kjo video u pëlqye shumë, që unë nuk e prisja, e hodha thjesht ishte një video personale për shefin tim, u prit shumë mirë. A, u thash, pas ka plot të tjerë si unë që i pëlqejnë kanë kostumet populore, por që nuk shprehemi, ose nuk kemi gjetur këshu shumë hapsirë, ose që të koordinojmë me njëri tjetrin.